në fjalën e Berishës, sidomos në referencat që i bën Bashës dhe shkruarës tij në Fier, unë ndoqja me vëmendje sigurisht për të qenë i but ka shumë të pavërteta. Pra Berisha flet sikur Basha është një person që pothuajse ai ka marrë partinë jashtë vullnetit të tij. Por dhe sigurisht Berisha luan me emocionet e forta të opozitarëve, të cilët janë të frustruar për shkak të një mandati të tretë, gjatë cilit ata do detyrojnë sërish të ndrojnë në opozitë. Por nuk mund thuhet që themi nëse heq emocionet dhe ngarkesat ndaj Berishës, nuk mund thuhet që në fjalën që ai tha nuk ka të vërteta. Dhe vërtet ka disa të vërteta dhe fakti që unë e them që Berisha thot disa gjëra të vërteta, sigurisht e bën situatën shumë komplekse apo jo. Unë nuk po merrem me dhe unë jam gjithmonë tek ajo, se unë mendoj që duhet të jetë një temë, është progres apo është regres? Unë nuk Vendi me drejt në këndvështrimin e tij thotë që ka një progres në këtë që po ndodh në PD. Dikush tjetër mund të thotë që personalisht ardha e Berishës mund të jetë një regres. Nga ana tjetër Fatosi thotë që është berishizmi nuk luftohet duke luftuar personalisht Berishën. Por sistemi. Okej, tani unë. Okej, tani bashkëpunon Rama sot me gjithë ata oligarkët, se që ta shtoj idenë, fal Masjar, sepse që të godas Berishën për korrupsion, pse mos ta gjykas ta godas drejtësia jon, po ta godas Amerika, sepse se godet do drejtësia jon. Pse? Një nga arsyet është se gjithë ata oligarkët me të cilët mund të akuzohet nesër se ka bërë korrupsion, sot janë gjithë me Ramën dhe ata kanë pushtet. Prandaj është sistemi. Dhe ne me këtë duhet merremi. Okej, merremi me këtë, po me vendimin amerikan duhet merremi me këtë. Duhet merremi me këtë, jam shumë dakord me ty. Se ma ndërpreve atë gjysmën e mendimit, s'ma fet plot. Jo, më vjen keq se mos më bë patjetër. Ma fe. Mos më bë patjetër këto. Pra e plotsova, më fal Vasjar. Si ato ta albin. Tani unë nuk jam i gatshëm të merrem me kategori të tilla si e vërtet apo e pa vërtet, janë kategori efimere këto. Por ka i gjithë vërtet, të paktën sa e perceptoj unë, është mendim i përbashkët, nuk gaboj. Unë besoj që Berisha po bën një betejë të drejtë, por të pamoralshme. Për arsye që u tha këtu. Po si mund të jetë një betejë e drejtë dhe e pamoralshme? Gjë më normale në botë. Se bie që të jetë bësh një betejë të moralshme, po të gabuar. Sokol nuk mund ta njëjtësosh shkurt të drejtën me moralin, domosdoshmë. Pra është duke bërë një betejë të drejtë, por të pamoralshme. Betejë drejtë është sepse Lulzim Basha ka konsumuar një vulnus ligjor, nuk ka asnjë bazë në atë që ka bërë kundër Sali Berishës. Në këtë kuptim betejë e tij është një betejë e drejtë. Është e pamoralshme për arsye që u tha këtu. Sali Berisha ka heshtur për 8 vjet në dështimet e Lulzim Bashës. Ka heshtur sepse i ka konvenuar. Unë këtë nuk e di. Për të arsye, ajo është një betejë e pamoralshme. Megjithatë, ka përshtypje që ne po endemi shumë tek pasoja, duhet të shkojmë te shkaku. Pyetja, për shembull, për të zbuluar shkakun është kjo. Kush e rifaktorizoi Berishën? Në vështrimin tim, Berishën e rifaktorizoi një vendim i Shteteve Bashkuara, që gjykuar në situatën aktuale, është një vendim i padrejtë. Nëse të kujtohet, unë herën e kaluar thash këtu, bën një përshtypje të madhe se si thash, unë kisha kuriozitet i më shtyu, po do ta përsëris pra këtu, që shikoja vendimet 9 grade që janë marrë nga Departamenti Amerikan i Shtetit, për 25 politikan e kështu me radhë, nuk po fus familjarët e tyre dhe po thuaj se për gjithë, në mënyrë transversale. E thash dhe përsëris, ose ka pas një vendim, ose ka pas një dënim me burg, ose kanë qenë të arrestuar, ose kanë qenë në ndjekje, ose kanë qenë në ndjekje penale nga prokuroria, ka një rifreshim të informacionit. 2 ditë më herët, Departamenti i Shtetit mori vendim për 8 funksionarë Guatemalës, që janë funksionarë aktual, në pushtet, përfshirë dhe krye prokurorin të tyre. Dhe po të them dhe këtë, referoj dhe këti rasti, ka akuza konkrete. Edhe në qoftë se nuk janë të dënuar, ka akuza konkrete. Dhe mua si qytetari i cili kam pasion, se kam për shkak të profesionit e drejtësia, kjo më stonon. Megjithatë, po e lëm edhe këtë. Unë kam përshtypjen që debati që është provokuar kaq i ashpër, unë po shikoj pak në terma edhe më akademik. Lidhet me një fenomen që ne për herë të parë po përballemi. Ne në këto 30 vjet
jemi marrë me problemet pushtetit, jemi marrë me problemet sovranitetit, por nuk jemi marrë asnjëherë me problemet të vullnetit. Çfarë do të thotë? Se duhet ta shpjegoj të gjithë. Sepse shumë spekulohet me këtë çështjen e sovranitetit e pushtetit. Ka disa parime në drejtë që sintetizojnë në këtë mënyrë. Mund të delegohet pushteti, mund të delegohet sovraniteti, por nuk mund të delegohet kur vullneti. Në asnjë rend shtetëror, qoftë ky edhe më totalitari, nuk ka guxuar, të paktën formalisht, që të pretendojë të delegojë vullnetin. Çka ka ndodhur tani në Shqipëri? Në Shqipëri ka ndodhur një fenomen i cili, them unë, pa në mënyrë të ndershme intelektuale, duhet ta themi ashtu siç është. Ambasadori Akim, me gjithë respektin e madh që ka ndaj saj, për shkak të mbështetjes që ka dhënë reformë, se kështu me radhë, po shkon edhe më tej se kjo. Në kushtet kur ambasadori Akim nuk ka mundësi që të ushtrojë vullnetin, sepse nuk mundet ta bëjë, çfarë po bën? Po imponon vullnetin e saj. Po si po e imponon vullnetin e saj? Po e imponon vullnetin e saj mbi disa dhëna që ne gjithë si qytetarë të lirë të këtij vendi kemi drejt të njohim. Po thotë që ky zotëria këtu nuk duhet të jetë në parlament. Ky zotëria këtu nuk duhet të jetë pjesë e këtij grupi parlamentar. Pra praktikisht zonja Kim është duke hyrë në konflikt të thellë me një nga parimet themelore mbi të cilat është ngritur demokracia amerikane. Zonja Kim praktikisht po azeson demosin. Ne, nëse do të krijojmë një precedent ku politikanë tanë këta ti e di shumë mirë. Precedenti u krijua midis 25 dhe 26 prillit, kur Tom Doshi dha dorëshën pa e marrë fare mandat. Po, me ndryshim substancial se shkuan tek Spaku dhe çoi dosin, tha, kemi dosje për këtë. Unë këtë prezant nga Berisha dua që lufta ndaj tij të jetë një luftë në shinat e sistemit. Në shinat asaj reforme në drejtësi që ti dhe ne gjithë këtu kemi që nga 2016 që mbështesim. Çik më herët bile. Edhe më mirë akoma. Që do thotë, nëse ne sot, me një sistem drejtësie me shumë probleme, por që ka mbështetur ambasadori Akim, do të vijojmë që politikanët tanë, pas një dhënë, flas edhe një analizoj stadin aktual. Do të themi ky duhet të dalë nga sistemi, sepse kështu mendojmë ne. Unë them që praktikisht, dhe jam dakord me Lubonjen, në çelësat e këtij shteti, të krimbur, të kalbur, quas si duash ti, duhet t'i japim dikujt tjetër dhe t'i themi, zotërinj, ne nuk qeverismi dot. Ani ju bëni reformat sa doni, ne nuk marrim përsipër të administrojmë të vend. Ky është problemi themelor sipas meje. Pastaj Berisha, Basha, ky është një problem dytësor në vështrimin tim. Është një problem dytësor. Përse është problem dytësor? Sepse mua nuk më intereson Fati Berisha, ta thash, fare zero. Ashtu siç nuk më intereson Fati Bashës, por nëse Lulzim Basha del sot dhe sfidon demokracinë me metoda staliniste kur thotë unë nuk do të lejoj një kongres anti-amerikan. Ky amerikani, që kur amerikanët i thoshin mos diq mandatet, ky amerikani, kur amerikanët i thoshin zotëri dashur, mos dil nga sistemi, ky amerikani, kishte ata se ka disa jesmen atje që i njohim se i kanë pasën për duar, ca mizerabël, ca mediokër, këta që vinin për studio dhe thoshin, shiko mor ky kryetari na mori më qafë mor thot. Ky kryetari do të dali nga zgjedhja, do të dali nga sistemi. Dhe tani çfarë bëjnë? Tani bëjnë freska ti. Që do të thotë se këtu kalbëzimi i sistemit, se po dhe është një nga kampionët e kalbëzimit i sistemit, se njëjta histori është dhe andej. Por në gjitha rastet në vështrimin tim, problemi i Basha Besha është një problem dytësor. Ne duhet të zgjidhim të fabull. Duhet kemi kurajin ta shkojmë sy dhe ta zgjidhim. A duhet që në çështjet vullnetit ne duhet që të vendosim ne këtu? Të paktën për çështjet vullnetit të atyre që na drejtojnë, apo do të presim që edhe për çështjet vullnetit ne do të themi atyre, hajde ju vendoseni. Kajsiu?